Ministeri të Nderuar Telesikus, nga shumë indicje të telefonusve, nga shumë indicje të telespektatorve, nga shumë indicje të atyre që na shkruajnë në Facebook, në adresën aktualitet si aktv, apo në YouTube, jam munduar të thras njëri i cili merr vesh nga matrikulimi të gjithë atyre bektorisë dhe baktive që procedojnë shqiptarë, të them diçka për tokat sashme pronarë, cilat janë problemet e saja, dhe problemet që lidhen me bujqësinë. Sepse, duam zduam, gjegjet përshinë e shqiptarëve me atë jetojnë. Kam në studio, zotin Agim Rapaj, kërëtari këshillit të agrobiznesit shqiptarë. Mështë të merë në studio, zotin Agim, se djeta. Unë do të filloj nga kjo valë arrestime, që pritë të arrestohen sot ose nesër, se këta i lajmërojnë, se atë të kavaj se lajmëruan dhe iku në avion 10 minuta para se sa të arrestoj. Tani, për deri sa thonë të arrestojnë në leshë, që është kjo mafje tokave që e quajnë këta, ose kjo super falsifikim galopant i gjitha planave bujqësore? E para, do të shikojmë ku është gjeneza e gjithë kësaj që po ndosë me tokat. Gjeneza e gjithë kësaj është ligji 7501. Ligji 7501 ngriti disa komisione për çdo fshat, i cili ndau tokat në bazë frymëve. Natyrisht, mbeti pa undar në atë periudhë edhe toka e në bëve, por mbetën pa undar edhe shumë toka të tjera që ishin pronë shtetërore, përveç në bëve, që kishin ndërmarrje të ndryshme, që i posedonin, apo i kishin pronësi. Ministrit e ndryshme, ministrit e mbrojtjes, ministrit e bujqësisë, të lira. Në këtë moment, ky komision, pasi plotësoi si pas ligjit 7501 për frym, mbetën tokat e tjera. Këto toka bën për e grabiqarve. Sa i si përfaqe këto e toka, zotë Gjimi? Gjithse ne kemi pasur 699.000 hektar tokë. Po. Që ishte tokë për të ndarë midis ishpronarve, midis fermerve që posedonin tokën, dhe ishpunojnë zotë në bëve. Nuk edhe... Sa u nda dhe sa mbetë? Dhe tani që kjo debati ma. Dhe tani që flasim bashkë, vetëm të shifër nuk e di njëri. Sepse këtë shifër, me këtë shifër është abuzuar, se po të dinin këtë shifër dhe po të dinin inventarin, dhe këtu është kyçi i gjithë sistemit. Do të thotë sistemi u trashëgua pa inventar. Tokat bujqësore dhe tokat e tjera jo bujqësore, as sot që ne flasim nuk kanë inventar. Pra, Ministria e Bujqësisë, Niko Peleqi, që ka vajtur atje, nuk ka inventar. Nuk ka inventar. Dhe këtë, natyrisht nuk duhet ta ketë ministria, këtë duhet ta ketë hipoteka. Do ta ketë e para Ministrisë Ekonomisë, që është pronare e gjithëve, por nuk ka inventar. Duke mos pas inventar, atëre këtu lind edhe momenti i gjithë kyçi i abuzimit ky është. Sepse merret pa inventar dhe dorëzohet pa inventar. Kjo pasuri kaq e madhe, merret pa inventar, dorëzohet pa inventar. Dhe njëkohësisht u jepet sa kompetenca ekstraligjore disa komisioneve të cilët nuk kanë tagrin për ta bërë këtë punë. Nuk kanë tagrin sepse nuk janë pronar. Pra, këtu tjetërsohet toka e pronarit pa tagrin e pronarit. Pa e pasur tagrin e pronarit. Një antar komisioni, sot unë mund të jem antar komisioni, mund të bëj gjithë ato veprime që duhet të bëj, nesër e dorëzoj këtë, por ama firma ime mbetet përfundimisht dhe më bëri pronar ose më çpronsoi në mënyrë të drejtë. Nga 699.000 hektar. Sa u ndan dhe sa mbetën, sepse kam dëgjuar 120.000 është pandar akoma. Ka më shumë pandar. Ka akoma tokë. Ka akoma tokë pandar. Ka akoma tokë të zaptuar që quhet tokë pandar. Si ta quajmë tokën e zaptuar? Tokë pandar. Tokë pandar, sepse ligji për ndarjen e tokës është ligji 7501 për frym. Domethënë ligjërisht je pronar tokën nëse e ke me 7501-in dhe kjo kur të ke kaluar disa faza të verifikimit. Por as kjo proces i verifikimit nuk është bërë. Pra, këto komisione duhet të verifikoheshin nga institucionet tjera që kanë teknikën dorë dhe kanë saksin dhe në të njëjtën kohë janë bërë disa projekte me disa donatorë për të saksuar këtë dhe asnjë projekt nuk e kanë lënë që të shkojë deri në fund. Me ndryshimin e qeverive, ndryshonte edhe strategjia për këtë çështje kaq të rëndësishme të tokave. Çështja e tokave është çështje që nuk duan, nuk ka dëshirë për të dhënë zgjidhje.
nuk ka dëshirë për të dhënë zgjidhje sepse ajo ka bërë pis të gjithë sistemin. Dhe ky është problemi që kushdo që e merr, futet aty jo për ta zgjidhur çështjen e tokës, por futet vetëm për ta parë si problem që është ky problem që më duhet mua. Tashmë secili që ka ardhur, ç'më duhet mua me këtë çështje? Dhe çfarë po ndodh? Po ndodh një fenomen krejt i jashtëzakonshëm. Nga 699.000 hektar tokë që ne kishim, pas parasysh që mund të ketë shkuar 676.000 tani, sepse rreth 3-4.000 hektar janë në zënë me ndërtime të ndryshme. Me ndërtime të ndërtuar për fusha për këto. 4.000 hektar. Më shumë. Më shumë. Më shumë. Dhe nga gjithë kjo histori, nga gjithë kjo histori, në të tërë këtë varg procesesh, kanë dalë me dhjetra uzime, vendime dhe ato kanë ngatruar më shumë. Më shumë. Ato secila i ka bërë qefin, vendimi i bënte qefin atij që vinte në pushtet. Dhe ky është problemi jashtëzakonisht i madh. Është problem i madh dhe është problem konfliktesh, është problem eficiencë, është problem jetik, sepse toka është i vetmi mjet me cilin këta 1.2 milion njerëz që banojnë sot në fshat mund të jetojnë. Dhe ky është problem shumë i madh. Ti si gjithmonë ngrat probleme pikante, nuk e frikti thua zgjera, ta nuk kam. Asë nuk kam frikti them, por problemi e shë këto gjera, këtëre gjera nuk e futet njëri. Si harritën këta, nga kjo tokë, që duke e gjurmuar një hipotekuse, hipotekuse ka zhvulluar që zbosh. Masë ndaj, ka batur të kretari bashkisë, pas taj ka batur të kretari hipotekës, pas taj ka batur të prefekti, pas taj ka mgjetur dhe njërin që... Shka, bedo, këtu kemi të bëjmë me një ngjarje kriminale. Nuk kemi të bëjmë tu me një diçka që është rastësore ose është rutinë. Kemi të bëjmë një ngjarje kriminale. Këtu brenda kemi, nga informacionet që kemi lexuar, këtu kemi falsifikime firmash. Këtu kemi mungesë informacionit rreth atyre njerëzve që janë qenë atje. Pra këtu ka qenë një grup i strukturuar i cili ka dashur ta përvetësojë këtë tokë për qëllime përfitimi. Dhe këtu ka jo thjesht përdorim të tyre, po këtu ka edhe vjedhje e gjithë gjërat. Po gjitha vijnë nga këto që kam lart. Mua më ka asociuar një diçka gjeni, me që jemi këtu. Po marë rrasi konkret. Të ashuquaj të rritë që e quajnë këta, unë nuk do të bëse kura ka në hoqën, sepse i di falsifikime të ati edhe mënyrën, sepse duhet pëse dali, sepse unë dje kam shuar dhe i lajmë shumë të rritur. Më tha i Lorenz Vangjeli, tha, panelin e përqaktojmë ne, tha. Nuk gudon të futet njëri tjetër, tha, po zdeshëm ne, tha, 2-3 veta, në panel. Për zoga, ja, tani dhe këta. Kështë ne vinshme. Don, këto thash, për të komunikuar dhe me të liqëkuz dhe me njërë se qëfar ndosë në gazetarin shqiptarë. E kam të kjo. I thoshte ishte një plak dhe një plak. I thoshte që je pronari i prekurua, je pronari i reparës qëra. A i thoshte, agronomi, në ka kërkuar kartën e identitetit, ka mbajtë e hipotekusi, kanë firmosë. Ka që thot a i tani. Pra, nuk që kanë pa firmë fare, nuk që kanë me, që u kanë falsifikuar firmë. Kemi një bashkëpunim akoma më të gjerë dhe një mirë kuptim absolut për ta gabitur tokën. Qëta shërë e kjo? Kjo e para njerë që mobilizon gjithë atë pasuri që ne kemi për të avën në eficiencë. E dyta që mobilizon gjithë dhe i duhet në investojnë. E treta kryon një dyshim jenë zakonisht mas rrës këti edhe rrës kësaj pasurije. Në qo se një pasuri, si që është toka, nuk është e sigurt, nuk e investitor që të vi... Kjo është ka? Kjo është ka? Kjo është kërkojnë matas gjatës? Ne përtemi, përdejsa kina rëvozina dhe dhejnë gjithë spiles, ti ke bërë batër dinë, s'ke për këtë kërkos të vijin e stori. Pikarisht. Dhe ne kemi raste flagrante të tjera që njerëz të pa patron, pa të drejt, kanë zënë dhe kanë zaptuar tokën. Dhe këtu ka dy kategori. Ka nga ata që kanë zaptuar se s'kanë me qatë qëfar tjetojnë, dhe e kanë gjedhur punojnë dhe në djerin qatë ardhura, këtyre s'ke që thua, sepse ata kanë gjedhur një mënyrë dhe shfrytëzojnë këtë tokë për tjetuar, ka të tjerë pastaj që e kanë marë, u ajapin si punë e këtyre, u ajapin të tjerëve, dhe marrin benefitet në forma tjera, në forma kriminale. Jemi në një situatë të jashtëzakonshme dhe unë dua të them një fakt që tokat të cilat ishin jashtë pronësisë, aty u gjendë edhe shtrati parashashin. Në topa djetë, aty gjendë shtrati. Pra, shumë bukur kjo. Pra, në këtë shtrat penetroj krimi. Si, sepse për kjo është në sakë. Toka që ishin bazovë, gjitha shtrata të jugë, në shtrë në gëri, u më në shtrë. Si e gjetën? Shiko, të gjithë e dim. Shiko, toka të ti, kush ka toka dhe veta, me kufit të rinjë, me kufit vjetët të rinjë.
fermer ndim në centimetër. Dhe problemi është që atje ku ai se ka tokën e vet nuk do të di fare për këtë çështje. Dhe nga kjo pikpamje, forma organizimit që kemi ne nuk të lë shans për ta zgjidhur këtë problem. Ne do të ndryshojmë formën e organizimit, si ta ndryshojmë për të zgjidhur këtë problem, sepse duam ne as ai me 7500 nuk është i qetë, as pronari nuk është i qetë. As qëti nuk është i qëtë, sepse tokat e lira në gjithmonë objekt, synim dhe prodhojnë krim. Për të qenë pronarë Ministria e Ekonomisë e gjithë saj toke, ajo kështu do të mbetet, se e shteti. Andaj, për të deleguar këtë pronë dhe për të bërë inventarët, shteti duhet të mbes mendjen dhe të realizoj përfundimisht asetet e veta. Unë pyeta dije, me që do vijet në studio, një ishë Ministra e Ekonomisë, të lësejsë. Dhe më tha kështu, ne do bëjmë vetëm përgatitjen e dokumentave. I gumullon, ndërsa ajo që ishet është agjencia kombëtare e... Kjo është tjetër gjë. Unë po flas për të shitur. Nuk flas për ta tjetërsuar. Unë po flas për pronësinë. Atëherë, në qoftë se unë jam i sigurt që kam tokat e mia si shtet dhe jam zoti tyre, atëherë unë kush është përfaqësuesi im atje? Në komunë, në fshat. Përfaqësuesi i shtetit në fshat kush është? Ja, shteti ka ca prona atje në fshat. Kush është përfaqësuesi i shtetit në fshat? Ma thonë dot njëri? Jo, që të përgjigjet për këto prona. Do të thoni që është kryeplaku s'ka asnjë kompetencë, asnjë tagër, asnjë. Atëherë kush është? Është drejtoria e bujqësisë? Pronarë të shkrija. Kjo është edhe histori. Shkrija. Po, as kjo nuk është. Pra, nuk ka tagër. Atëherë kush ka tagër mbi këtë tokë? Askush. Atëherë tagër ka ai që është më i zoti dhe natyrisht tagrin e ka krimi. Ai që ka kurajën që të bëj atë që ka bërë, edhe që të bëj nga këto lloj gjëra që ka bërë. Dua të vi tek sa sipërfaqe tokë është mbjellur. Ju kemi një kakofoni shifrash, por nga censusi 2011-s dhe nga sondazhet që kemi ne, as 50% e sipërfaqes tokës nuk mbjellur. Pra, nga kjo gati 700.000, as 700.000, as 289.000 nuk mbjellet. Kjo është rrimshme. Shumë e rrimshme është. Se unë e pas konkretisht e lusht. Da një që valim të blerimi dhe po të kthej kokën, ti të shtohëse nga mos mbjellje. Nuk është kjo vetëm që ke parë të blerimi, por po marë shumë familje fermere që janë larguar dhe kanë gjerë vetëm prindrit e moshuar në fshatë. Përvesh pentarisë që ata mundohen të bëjnë në një gjë me të, gjithë pjesa tjetër e tokës, përveç vetë konsumit që ata mund mbjellin në një lagër, në një gjithë vogël, për ashtu ose në një dynim grur, për bukën, pjesa tjetër mbetet e pa shfrytëzuar. Por kjo është cop, është një hektar ngelen 0,5, ngelen të pashfrytëzuar, duke sikur është e mbjell. Pra, të krijojë një përshtypje rreme, sikur toka mbillet, sikur toka kultivohet, por faktikisht është e kundërta. As 50% e tokës nuk kultivohet. Dhe për të marrë një shifër, çfarë potenciali ka kjo bega, për ta dëgjuar dhe njerëzit. Në 1000 hektar tokë në Shqipëri, me gjithë të potencial që kemi, me gjithë ta njerëz punëtor, me gjithë ta njerëz të vuajtur që duan të ushqehen me këtë tokë, marrë nga 800.000 deri në 1 milion dollar në vit. Parla. Nga 1000 hektar. Ndërsa Izraeli merr nga 5, 6 apo 8 milion dollar. Më shumë. Më shumë. Dollar në vit. Do të thonë merr. Po, atë s'ka asuj me asnjë çështje. Pikërisht. Ky është problemi që ne kemi sot dhe nuk e shfrytëzojmë. Ne kemi prodhimtarit të lartë tokës, kemi kushet mira, kemi ujë të shumë pastër, që është i pa kontaminuar. Në të njëjtën kohë kemi një ulje të nivelit të plerave dhe pesticideve në terrenin shqiptar. Kemi një rikthim të plerë organik. Dhe kemi një rikthim të plerë organik. Për shumë arsye kjo. Pra, ne po i kthehemi naturalitetit vetë si koncept. Po shkojmë tek ajo që ka është e ardhmja. Por, pjesa tjetër e tokës nuk mund punohet me këta traktorët vjetër që kemi ne. Ne kemi 9.000 ca traktorë, vetëm 2.000 ca janë në gjendje pune për të po si shkojmë të koncepti, ku erë Kosovarët në 99 në Shqipëri, erë me nga i traktorë që merte shpinë në vete, që, dhe unë nemi përfasuar nga sasje e traktorëve që kemi parë. Si në vejmë i donë, ka qafër me njëri tjetër dhe një koncept kërë ndryshë, dhe me Macedoninë. Dhe pëndosë, ne kemi 5 herë më pak traktor nga Macedonia për hektarë. Që është të salgjusë majonë në popullësit. Që është të salgjusë majonë. Por në të njëtën kohë, ne kemi 13 herë më pak nga Beja. Por me keqja është që ne kemi vetëm mbeturinat e tyre, nuk kemi traktor të rinjë. Shumë pak fermerë kanë traktor të rinjë.
Dhe po të shikosh edhe këtë komunitet që nuk kujtohet njëri, sepse zëmra e bujqësisë është mekanika. Për mekanikën nuk kujtohet njëri. Nuk kujtohet njëri sepse në Ministrinë e Bujqësisë ka qenë një drejtori mekanike, ka qenë më fuqishme dikur. Nuk e ekziston fare. Në për financimet që jepshin me këto të grandave të ndryshme, dikur është të dhënë për mekanikën, sot s'ke vetë fare. Sot kemi 9000 traktor që janë në qarkullim, mund të kenë ja 500-600 targa, apo mund të kenë, gjithë pjesë tjera janë pjesë e graviqarë. Janë pjesë, a i nuk dhe do të asë ka fshatin i fshatë punoj, a i nuk dhe do të qarkullojnë rrugë, a i nuk bëndo të absolutisht asë një loj pune, sepse me i dalë graviqarë i për para, ose do t'i marë 5.000 lekshin, ose do t'i konstruoj dhe konstruoj traktorin e tjera e tjera. Po sa janë këta? Po këta në shumica. Po di që thotë që 9.000 mjetë e patarguar? Po jo vetëm kaqë, por pa kolabduar. Jo vetëm kaqë, por në gjenjë një shkollë sot për traktoristët. Nuk bëtë kjerë fare. Nuk bëtë kjerë fare. Atëre, nga kjo pikë pamje, në që se ne duon punojmë tokën, toka nuk punojët atë traktorë. Toka me krajë me qe ka maruar. Ka pas kurse edhe për në tokë manje. Ka pas kurse edhe për... Kërisht. Pa, kjo është toka, ajo që ka ti the në fillim, që në që se ti nuk e mjetët për të apulluar, dhe nuk e njëzit e shkolluar, e specializuar për t'i përdorë këto mjede, që toke do punosh? Prandaj pëse s'punohet toka, prandaj nuk punohet toka. Dhe ka dhe anë tjetër. Dhe këta që e punojnë ka probleme. Jo këta që se punojnë që janë për këto arsye, po dhe këta që punojnë ka probleme, sepse s'kam ku të shenë produktin. Beto, kemi gjithsej 354.000 ferma. Në 354.000 ferma që kanë tokë. Që kanë tokë. Parashit nga si përfaqja. Vetëm 36.000 kanë nipte që janë të regjistruar në tatime. Pra, 11 ferma nuk ka. 11 nuk ka. Do më thëmë, ne kemi një, po t'i marrë në dy grupe, në një figurative. Kemi një lokomotiv, që zë 10% në këtë lokomotiv ka nipur, në një vagon ka nipur 10%, të njerëzve të cilët mund të punojnë normalisht në fushën e bujqësis, në thëmë, 90% të tjerë të atrejti këtë 10%, që e pa mundu. Pa mundu. Pra, ne kemi 90% informal dhe 10% formal. Kjo është situatë. Pra, ne për të mërën, toka lëmsh me pronësi. Toka lëmsh me... Do, nuk kemi traktor nga 9.000-2.000, 600 targua. Në të mërës me tjetëra që nuk kemi fare shkollë për të pregatitur kësu, qëfar kemi? Ne kemi njerëz të mrekullueshëm, të vuajtur, që ka një të tërë që punojnë atje, në zonat bujqësore. Kemi disa emigrantë të kthyer, të cilët kanë bërë ca leka ndaj dhe kanë ca njohuri në këtë fushë dhe e din se sa e leverdishme është kjo dhe po punojnë. Kemi disa investime të kryera në sektorin vite që tashmë janë të ky 10%. A ky 10%? Ky 10%. Po investimi është investim në vite. Kemi toka mjaft pjellore dhe një klim të jashtëzakonshme që ne vazhdojmë të mbajmi dhe të bëjmë propagandë me këta. Por kjo çështje nuk mund të vazhdojë në këtë lloj forme dhe nuk mund të ecë më përpara. Ne kemi arritur dhe kemi shtrydhur këtë, nuk ka çamje më nga kjo. E kuptova. Do të thotë thua që kjo të vazhdojë kështu në të rregullisë gjithçka. Në qoftë se nuk ndryshohen disa gjëra. Cila do ndryshohet sipas te se ke një jetë të tjerë, sa një ti nuk e një perëndia. E para do ndryshohet forma organizimit. Si ta kuptoj? Të kuptosh që veç e veç 350.000 ferma s'kan për të bërë kur gjë. S'bën dot 27 vjet dhe nuk bën dot kur gjë. E dyta, të zgjidhet problemi i shoqërive të bashkëpunimit bujqësor. Ka një ligj që duhet rregulluar. Ky ligj kemi, është një ligj i kaluar kohës dhe detyrimisht ne duhet të ndryshojmë të ligj, të ndryshojmë formën e organizimit. Të ndryshojmë formën e organizimit në mënyrë që ne në format e reja të organizimit që ka, si që ka gjithë bota, të kemi mundësin që të disbursojmë fondet që vinë nga Bashkimi Evropian, por edhe nga buxheti i shtetit. Kjo është zgjidhja. Në qoftë se nuk ndryshojmë formën e organizimit, nuk kemi gjën vi. Kjo është e para. E dyta, ka bëjmë mekanizimin. Qoftë se ne nuk i hapim rrugë fondeve për të rinovuar teknologjinë e punimit tokës, e përpunimit produkteve, ne nuk kemi gjën vi për të ecur përpara në zhvillimin e bujqësisë. E treta, qoftë se ne nuk ndryshojmë buxhetin dhe të japim bujqësisë 0,2%
kur ai jep 20% të prodhimit përgjithshëm bruto në raport me investimet, sidomos me investimet në ujitje, ne nuk kemi gjenvi. Në qoftë se ne nuk arrim që të ndërtojmë një sistem ku siguracioni për fermerët të jetë i subvencionuar, që do të thotë që ne të kemi mundësinë që ngricat e sasirat, që i kemi zjarët dhe përmbytjet, që i kemi pothuajse të vazhdueshme, dhe sëmundjet në fushën e blegtorisë, që ne duhet i paranalojmë, në qoftë se ne nuk i menaxhojmë këto si shtet bashkë me privatin, atëre ne përsëri nuk kemi gjenvi. Dhe mbi tëra mbetet fusha e legislacionit që ka të bëjë me ato që folëm përpara. Dhe të gjitha këto së bashku bëjnë panoramën. Vim tek problemi i dytë, matrikulimi. Çfarë si mas Agim Rapaj dhe sa prek, sa gjithë gjallë keni dhe çfarë do ndryshojë? Po flet për një çështje mjaft e rëndësishme për sistemin e identifikimit regjistrimit. Kështu quhet, se unë matrikulim është një fjalë është përmbledhje. Është përmbledhje. Është sistemi i identifikimit regjistrimit, që do të thotë që ky sistem është futur në Shqipëri ka 5-6 vjet që është futur, janë harxuar 27 milion euro për këtë sistem. Për këtë sistem. Që akoma nuk është punë e Diramës. Jo, nuk e çfarë kuptoj. Po është çështje më shumë çështje teknike dhe çështje vlerësimi. Është çështje teknike për arsye sepse me vënien e sistemit që është shumë i kushtueshëm, por i domosdoshëm, ai ky sistem kërkon mirëmbajtje. Pra, ky kërkon që vit pas viti, kohë pas kohe, moment pas momenti, ky duhet ushqyer. Nuk mund të funksionojë një sistem elektronik pa i futur dhënë. Kështu që ne nuk e kemi mirëmbajtur këtë sistem, por duke mos e mirëmbajtur ne nxorëm nga eficienca dhe këto investime që kemi bërë. Nga pikpamja e rëndësisë është i jashtëzakonshëm. Pa sistemin që ky quhet sistem RUDA, identifikim e regjistrimit, pa këtë sistem ne nuk mund të kemi gjurmëshmëri. Çdo të thotë, nëse një bakti identifikohet me një numër të caktuar, këtu ka një libër ku regjistrohet që nga momenti i lindjes dhe gjitha shërbimet që i bëhen kësaj kafshe deri në momentin e thejes. Pra, këtu ne kemi pasaportën e kafshës. Dhe kjo pasaport është siguria jonë e jetës. Është siguria e kafshës, është rendimenti, është gjithçka. Pra, këtu kemi informacionin brenda kësaj pasaporte. A e vlerësojmë siç duhet? Në sa përqind e kemi bërë? Po zgjon mbi 90%. Po ç'vlerë ka? Sepse këtu problemi është që ne mund ta bëjmë me 100%, por problemi është që nëse ne nuk e shfrytëzojmë këtë, atëherë pse është? Sepse ne veterinarin e kemi pasur deri më sot, po mundohen që ta unifikojnë, e kemi pasur në tre drejtime, në tre drejtori të ndryshme, në tre institucione të ndryshme. Kemi pasur në bashki, në drejtorinë e bujqësisë, edhe në ministri. Pra, dhe askush nuk është marrë dhe se cili ja linde stafetën tjetëri. Vetëm e vetëm që në këtë sistem të abuzoj. Është momenti që për këtë të vëmdor. Nëse nuk vëmdor, edhe ata që nga kanë dhënë parat, edhe ne që i kemi përdorur këto para, nuk kemi absolutisht asë një loj të atme me këtë sistem. Si vjedor? Vjedor duke vëmdor të veterinarët. Janë të vetmit, që janë të përballur me vështirësitë e sëmundjeve, janë të vetmit që janë të përballur me vështirësitë që ka terreni, se kuptohet drejtoria nuk është në fushë vetëm, është në mal, shumica është në mal. Është në mal dhe në të njëjtën kohë kemi një kontingjent veterinarësh dhe disa stacione veterinare private, një grupim të caktuar që kanë investuar parat e tyre, kanë investuar mundin dhe dijen e tyre, por janë të përsekutuar. Janë të përsekutuar sepse janë tepër të kontrolluar dhe njëkohësisht pengojnë njerëz zakonisht shumë punën e tyre. Kote fundit kemi një situatë të jashtëzakonshme me disa smundje, sidomos me tuberkulozin. Dhe detyrimisht ne jemi në tratativa tashmë për të diskutuar një problem shumë të madh që na ka lindur, por pasi të kemi bërë takimet me institucionet përkatëse, me njerëzit, e kam mbi nga shumë njerëz. Pyetja e zotit na vjen sot për bagjet e shtatorit. Është gangren që ne
nuk po ja gjejmë zgjidhjen ashtu siç duhet. Për sektorët. Natyrisht që ne me sektorët dhe është pika në cilën ne bëjmë kontrollin përpara se të shkojmë te konsumatori dhe është mëja nevralgjike e domosdoshme, por me sektorët ne kemi abuzuar gjatë gjithë kësaj periudhe me informalitetin e tyre. U bë shumë mirë që ju prerë rruga informalitetit në mënyrë drastike dhe kjo ka pasur dhe ka gjetur mbështetjen. Por për sa i përket të zgjidhjes së problemit, kjo duhet shoqëruar dhe duhet shoqëruar me investime. Kemi biseduar me bankat e nivelit 2, të cilat janë të gatshme të japin para. Shumë bukur. Me interesa të produktuara. Kemi dhe njerëz që duan të ndërtojnë këto sektore. Por ne nuk arritëm dot që të unifikonim një projekt dhe të thashim që ky projekt i sektoreve do t'i shërbej blektorit, do t'i shërbej dhe konsumatorit. Shpeshherë ne ndonjëherë anojmë 100% nga konsumatori dhe harrojmë blektorin, ndonjëherë e lëm konsumatorin në njën dhe këtë ekuilibër nuk e kemi vendosur akoma. Është domosdoshmëri që ta vendosim dhe kjo nuk vendoset vetëm me masat represive, as me mbyllje sektorash, por kjo vendoset me investime të cilat duhen bërë pa humbur kohë. Duhen bërë në ato sektore ku janë dhe duhen realizuar akoma më shumë edhe atje ku sektoret mungojnë. Prandaj është domosdoshme, më thotë se jam një miku agimit. Kam mbjellur si vjetët, 60 rënjulli, nuk më ka rast në televizion. Mbolli një pemë me Jovelia në lëndën artificial, ishin 10 veta dhe 12 kamera. Ai ka dan tash këtu kemi bën edhe me jo me shiko kur fola për njerëzit që punojnë atje. Po më thash se ai ka këtë kapacitet. Kur fola me njerëzit që punojnë atje, ne kemi njerëz të mrekullueshëm. Njerëz të mrekullueshëm të cilët sakrifikojnë nga mjezi i darkë dhe i duan temët, e duan tokën, e duan blektorin, si fëmijën e tyre. Dhe këta janë ata heronjt, të cilët realisht me të cilët ne ndonjëherë abuzojmë. Dhe shpeshherë abuzojmë. Këta kanë nevojë për të promovuar. Do jap një shembull të një emigranti që ka nga Amerika. Erdhi këtu dhe ka investuar deri tani në Sarandë rreth 1 milion e sa euro nga parat që ai ka zgjedhur. Ka zgjedhur në Gjermani, për çka di. Dhe ç'a problemi ka? Problemi është zakonisht madh. E para kishte problem njëherë që nuk e lejonin fermerët që kishin zaptuar tokën. Ka marrë 130 hektar tokë me qira. Ka bërë pothuajse të gjithë drenazhimin e tokës. Ka bërë të gjitha kanalet kulluse dhe vaditse me paratë e tij që do t'i bënte shteti. Ka bërë të gjitha rrugët brenda parcelave që do t'i bënte shteti, rrugët kryesore. Ka ndërtuar sistemin e ujitjes në formë shiu të 130 hektar. Ka arritur dhe ka marrë nga Greqia ekspertizë dhe nga Shqipëria, i ka bashkuar të dyja dhe nga 56 kujtar për hektar që merrte, sot merr 150-160 kujtar për hektar. Ky njeri do thuash, a ka shkuar në televizion te ky? Shumë bukur, ky ka un bëva dhe ky moment, këta njerëz duhen evidentuar. Realisht Këshilli i Agrobiznesit po bën pamundur që këta njerëz të evidentojë. Këta janë krenaria e agrobiznesit. Me këta duhet të krenohemi ne dhe i vite pyrje jote. Çfarë më duhet me këtë do ta bëjmë? Me këta ta bëjmë. Unë po mbyll këtë sepse kam një shembull që dua ta them. Unë pas fabrikën e farave të ullinjve, të cilët i grumbullon të një biznesmen, asë të qeme që e në Lushnjë, kështë e bërë një fabrikë brillante, shumë të madhe, i merte në nga gjithë Shqipëria, dhe kur i thashë o dezit, kështë me sekë, me të sekë e ke bërë, i ka e ka bërë me elektemia, me kredi dhe me elektemia. Jo, tha, kjo t'i e i qmendur, tha, këtë punë, tha, ku do në botë, tha, që pastronë gjithë bëjtësin, që mbjetë gjithë besit e ullirit apo të rusit, kjo bërë ka mendim në shteti. Pra këtu mungon shteti. Nuk e di se ke konkluzion e ti. Këtu mungon ndima. Ndima. Se shteti... Jo, shteti e lasht. Pa ta shikoj shteti... Ndima mungon. Ndima mungon. Falenderoj që të kështë të. Falenderoj që. Ma mbetë shumë qështje, po gjithë mund me ty më mbetën në raket. Ndëruar të lisikusi që në studio me Zotin Agim Rapaj, kërëtari Këshillit Agrobiznesit Shqiptar, unë e shikoj që ka shumë pyetje, ka shumë reagime, ka shumë, sepse njështë duen të sjaron, sepse mbetën anonime edhe në ato telefonat të njëzit, por ka që shumë të sja. Falim dhe për mëne, rështë këmë të kamë.
Thank you.